Sepse le të themi i Ali Mehmeti është një 10 vjet më i vjetër në moshë se Belind Kliçi. Por? Po është më i rinë politik se Belindi. Sepse Ali Mehmeti sa po ka hyrë në politik. Po, se vjen nga mjekësia, po. Është më i vjetër dhe sa unë politik. Si që nga i vjetër? Vjetër. Më shumë se ty? Ka disa vite. Ok. Më shumë se mua ka në politik. Unë kam dojtër në politik 2-3 vite, sa kam dojtë në politik. Ok, dhe e larguar, dako. Spa e shumë nga shini në forumin rinor. Në kështë po. Tani, dhe gjo. A dhe forumin rinor nuk e qua, në? Po flasë për eksperiencen politik, apo për moshën politik. Dhe këto janë dy gjërat ndryshme. E para. E dyta, flasim për të rinë politik në partite vjetra, apo për të rinë politik në lëvizje të reja. Dhe kjo është një problem tjetër. Mund t'jesh lëvizje e re, po mund t'ngrihen nga njerëz të vjetër. Mund t'jesh lëvizje e vjetër dhe drejtohet nga njerëz të rinj. Të gjitha këto janë probleme të ndryshme. Fatkeqësia e gjithë kësaj realitetit shqiptar është që është bllokuar ndryshimi elitave politike nga tre njerëz. Pra, populli shqiptar dashuron tre njerëz. Jetgjatësia e dashurisë për këta tre lider në emocionet e shqiptarëve zgjat më shumë se dashuria për bashortën. Pra shqiptarët nuk i duan 40 vjet gratë, sa duan Berishën, Ramën dhe Metën këta tre.